E dytë, nga sot TikTok nuk funksionon më në Shqipëri. Si do ja bëni për të përdorur TikTokun? Kjo imja është në rregull, sepse unë kam shkarkuar një po dhe ai e përmbush funksionin. Por kjo do të hyjë në histori si një ditë e zezë e censurës, si një akt madhor censure pa asnjë ligj, pa asnjë bazë, thjesht të njëjtin vendim që mori Habitullahu i Kabulit, mori dhe Habitullahu i Tiranës. Në traditën e tij atërore, njeriu që ka patur për baba një xhelat të fjalës së lirë, ka firmosur varjen në litar të Avzi Nelës në 10 gusht të vitit 1988. Edi Rama përsëriti të njëjtën gjë, për të njëjtin mendim, për të njëjtin arsye. Kristaq Rama nuk duronte dot vargjet e lira të tij. Edi Rama nuk duron dot kritikat e të rinjve në TikTok. Dhe kjo dëshmon qartë edhe një herë se çfarë raporti ka ky me vlerat bazë të demokracisë, liritë dhe të drejtat e njeriut. I ftoj të gjithë të rinjtë të shkarkojnë VPN-n dhe të vazhdojmë betejën tonë kundër censurës, në radhë parë kundër censurës, nuk duhet t'i nënshtrohemi censurës. Ky është një akt i shëmtuar, një akt që s'mund ta bënte kurrë një njeri.